Urgjenca e Spitalit Rajonal Durrës është përfshirë nga flakë. Një incident të shënuar në këtë repart ditën e sotme, ku nga mbi ngarkesa ka pësuar dëmtim nga bina elektrike. Kjo ka bërë që të krijohet kaos dhe të ketë tym në urgjencë, çka ka detyruar stafin të largojë pacientët. Ndërkohë, ka reaguar edhe policia e qytetit bregdetar. Në lidhje me lajmin për rënje zjarri në Spitalin Rajonal Durrës, ka pasur vetëm një shkëndij, e cila është shuar dhe nuk ka krijuar asnjë problem.